Se më ka mbet merak të tregoj çik dinamikën e vërtet se si rrodhën ngjarjet dhe se si ë ishte xhiruar video këtu në realitet duke ju treguar vendet. Fillimisht ndodhesha këtu. Kjo është tabela e vendosur këtu që ndalon parkimin e automjeteve. Dhe që nga shkallët këtu edhe më tutje ishin parkuar automjeti i kryeministrit, makina, gardistët e të gjithë. Dhe unë afrohem me këmbë te kjo rruga, me qeskën e fiqve në dorë, se u bë tani si telenovel fiq, dhe dal pikërisht këtu, te kjo shtylla këtu, me qëndruar këtu, kthej kamerën te tavolina e parë, që ju mund të shikoni aty. Kjo tavolinë e parë këtu, që kishte edhe njerëz tjerë në lokal. Kjo tavolinë e parë këtu ishte kryeministri ulur me Lindën dhe me djalin. Gjithë lokali ishte plot, këtu është një vend publik, nuk është një vend privat. Problemi im nuk ishte që t'i vihej gjobë Edi Ramës, kuptoni dhe një çik nga ju, është sepse policia po masakron tërë fshatin dhe turistat me gjoba, të gjejë një zgjidhje, të bëjë një parkim dhe kjo ishte dhe unë nëse u detyrova atij i revoltuar, ishte që fjala ime të kishte efekt dhe sa i përket bullizimit as kam përdorur asnjë fjalë as për familjen e tij, as për gruan e tij dhe as për djalin e tij. Si mund t'i afrohesha unë kryeministrit nëse nuk do më lejonin bodyguardët? Bodyguardët dëgjuan që tha katër herë, hajde ulu, hajde. Hajde ulu, hajde. Natyrisht unë isha i nxehur dhe nuk dhe doja të ulesha, pse edhe të mund të isha ulur e t'i kisha treguar tërë problemet e fshatit. Se si vendosen gjoba nga policia në mënyrë abuzive. Jo atje vetëm ku ja vënë tabela, sepse një orë para se të vinte Rama, e mbushën tërë fshatin. Doja që në Vuno të bëj një parkim, të gjej një zgjidhje. Shpitë janë ngjitur e ngjitur në Vuno. Shikoje si janë, me kalldrëme që ngjitesh dhe sa për privatësinë, unë isha në një lokal publik. Isha në një lokal publik ku ulen njerëz, siç e shikoni dhe te video, te video ime që ka postuar kryeministri, kishte njerëz të tjerë, unë mund të isha ulur te tavolina ngjitur dhe të flisja me vete me zë të lartë. Mund të isha Mund të isha te tavolina ngjitur, mund të kisha fol me vete me zë të lartë, ose mund të kisha kënduar, të kisha marrë një lapxhe, tundu moj bejke bardhë tundu. Nuk shkova unë në një ambient privat. Nuk shkova unë as te vila në Surrel, nuk shkova as te vila në Dhërmi. Ishte këtu në një ambient publik. Dhe mbi të gjitha, ju afrova dhe e besova se e kam kushuri dhe njoh që 5 vjeç. Ndaj ju patronazhistët se s'keni faj dhe ju tani ça do bëni për atë punë paguheni, mos u frikësoni se unë nuk i shkova si kryeministër, i shkova kushuririt tim, që e kam dhe nga nëna dhe nga baba, 5 vjeç Venim mblidhim, ai ishte pak më i madh, po mblidhim fiq me të vllain e tij këtu në Vuno dhe flinte në Vuno dhe kalonte pushimet në një shtëpi, te shtëpia e gjyshit tim, se s'kishin shtëpi dhe jetonin aty bashkë. Ndaj ju që mendoni jo privatësia, jo djali, jo gruaja, i kam njohur të gjitha gratë e Edi Ramës unë. Po ta kisha bullizuar, Nuk do kisha asnjë frikë që t'ja thosha dhe ta përsërisja. Po postohet gjithë videon e re. Postohet o mashtrus gjithë videon që ishte. Ngrita një problem për fshatin dhe ngrita një problem për banorët e tyre.